Hajde, goca, hajde, qërë të gjegjen, sa do dojë edhe unë të isha. Goca, hajde, sa do dojë edhe Samir t'ishte një flon. Ate e mi t'iruar. Po, imaginoj Samir me një bluzë si ato tuat. Me barku për jatë. Si që shkruan aty, pull me? Pull me up. Closer. Pull me closer. Si këto dyre që thot pull edhe push. Bravo. To e ka në pull. Të lutem, ka mund që të flasë për këtë, se është më shqetësoni e shmasë këtë problem. Kur prek gjaketën ti, do thot që duhet bëmë serios. Qiko, ju me ndoni se vinëri ka ikur, dhe të shqit fesosh për vinëri është pak që si jashtë mode. Unë akoma po festoj. Bravo. Por nuk je vetëm ti. Kush është tjetër? Derë në datet mund festohet vinëri. Edhe dikush është ai që feston vinërinë datë tet. Kush është? Do të jetë në shoku im që kam shok Facebook. Kush është? Presidenti i Republikës, Zoti Bujar Nishani. Gjithmonë më bën like tek fotot e mia. Bravo! Ja tek e ka të shkruar e zeza mbi të bardhë thotë Presidenti i Republikës, shkëlqësia e tij Zoti Bujar Nishani, me rastin e pritjes tradicionale vjetore, organizuar përndër të përfaqësuesve të mediave, ka kënaqësinë t'ju ftoi në dasëm. Zonja O, që e ka zonja këtu, Gentiana Zeneli, budalajgjit ka fërë në të një. Excuse me. Që e ke? A i e ka gatruar, se duhet i binte vizë zonjës, për i ka rëdhën vizë zës. Unë në vendin tënë. Në palatin e brigadave që është më rëndësishme, si që më shkonin e ka në tua, e thotë... Në datë 8, kemi dasëm. Ditën e mërkur në 8 janar 2014, ora 17, nuk, më falë, e pare punës duka zgjët keqe, sepse nuk ka gjithë DJ, se ka qenë gjithë të zënë, në atë vitit rrë. Po mi më, do të festojmë vitin e ri në 8 janar. U kam më bukur më. Do të themi njëri tjetërit gëzuar vitin e ri në 8 janar. Unë për vete se kam festuar se isha në punë në gonë, dhe se kam festuar unë atë prisja në fotë e presidentit Boshin që ka hengë. Se nuk e bërë vitin e ri këtë vit me 29 shkurt, apo ka këj 29 shkurt? Ore, po të duan... Ka këj vit një sekund, ka këj vit 29 shkurt? Ore, deri me 13 gush që kam të vini unë kur t'ju doj qefi. Kur keni qef, ala po ne a hengë duan fest. Një sekund më duhet të konfirmoj pak shkurti, ku është shkurti, nuk ka, jo ka 28. 28 shkurt. Me 29 shkurt, ju presim... Nështuar një presidenti, apo këtu në Agon Channel. Në Agon Channel. Gjithë medjet të pare, besem videri. Do ndjekim gjë, jesë do ndjekim gjë. Qa ka? Ta shi kotë, me të bëjmo... Më fali sekundë, se për te i kësaj. Më thuaj. Që të duket... Unë për vete do shkoj. Kër do shkoj për? Te kjore, te kjore, te vitiri i presidentit. Po ashtë e hënë sot, të mërkurën jam aty. Problemi është këtu. Si të thush grusë në shpisë, të thot gruja pu miku burri. Do vishë është një do regulosë, të thot gruja ku pëshko? Gruja gjithmonë... Një sekundë për një ju, ku pëshko të thot gruja? Feston presidenti vitë në ri. Gruja me kalendarin. Presidenti vitë në ri, qa një anarë, të një anarë. E me kalendarin dhe e bën në këtë formë dhe tenton të ta fusi në sy. Njëse ndonë, ose të shkonë matarë këtë dhoma në desë diqiri dhe thotë, o zotë shpëtoj e gendës dhe është baba i flisë tim, të lutë të mjepi kur ajo, ka përbali. Ore të kujtoj se jam të shku këtë dashënorja për leri këto. Unë, do vishem, do vishem bugur. Unë po për i gruata, ku për shkonë sajmje? Jo, një sekundë, për pasë më thotë që thotë, i kja të këmishë ose duke si budolaj, i kja të këmishë. Më falë, unë përpëj... Pa, për përpëj... Unë përpëj gruan të ndërë. Pa, qëke. Ku përshkon, se mirë? Ku përshkoj unë? Jo, ku përshkon? Për që është ka pyjtë, unë 20 vjeshën pyjtë ku përshkon? Nese, për ta them, jo se du me do logari, po për ta them se du me t'informu, për shkët të fesoj vinëri me presidentin e Republikës. O, me datë et janar? Eqë po në dani ka grabë me këto festa. O që në gjedi. Si të apojmë me 8 janarin. Po pse të shne me 8 janarin se më keli mëndja më bërë. Se dit. Shkoputëm edhe për pak për të këthyre për shëri për të folu për laknasin. Laknasin? Me keshim, ka drita. Ku e kam dëgjuar të laknasin? Ka qatra e ka njërës që s'kan drita mi të keqen motra. Ku e kam dëgjuar të laknasin më? Kur të vinë dritat atyune do bëjmë fest. Ku është laknasin më? Jo lasë ka një. Më falë pak. Shqe ka mi për të mi e këtër më jetën. Tremi pas pak.